edhe unë ashtu e mendoj, sa më që për të ben zgje vetë edhe të meret aksion, sepse zona është shumë e keqe, edhe për një vit nuk ndërtohet tot, më të pak të tot kaloj 50 për të arritur këto standardet. Çfarë ndodh me ata të mbijetuarit, duke qenë tashmë se qytetet tjera janë rrapshuar do një kohë shumë të gjatë për të rindërtuar, çfarë ndodh me ata? Ku po strehohen? Ku do të jetojnë gjatë kësaj kohe? Ka ndonjë plan që e ka shpalosur qeveria e Turqisë? Tani, këtë ditën e pare e dytë, zoti prezidenti ka lajmëruar, ata kishin dëshirë, janë transferuar në hotel në Antalya, në Alanya, në ato vendet turistike, sepse janë tani bosh, nuk përdoren me shumicë. Atje janë, disa kanë kaluar në tjetër kytetet, edhe disa njerëz kanë ardhur në Stambol, në Izmir dhe Ankara, të gjithë anën e Turqisë. Vetëm jeta ashtu nuk vazhdon, edhe kushtet janë shumë të vështirë, edhe ekonomia ka dhënë të gjithë anët e Turqisë. Edhe kur të vazhdoj në këtu, për shembull, një familje të vijë në Stambol, më të pak të një shtëpi më kira, më të pak të më e dobëta, nga 500 euro po vazhdon, një shtëpi që rrihet me standard mesatar, jo luksos, mesatar, 2-1, nga 500 euro, edhe rrogat janë shumë minimale, me shumicë, pandaj për të gjithë popullin, ekonomia ka dhënë shumë, është ditat shumë të vështirë po vine.